Shëndetjet e dashur nxënës dhe mirë se po takohemi sërish në orën e gjuhës shqipe. Njësia për cilën do të flasim sot është vepra Robinson Crusoe. Do të flasim për temën, subjektin dhe personazhin në veprën Robinson Crusoe të autorit Daniel Defoe. Para se të kalojmë te subjekti i veprës, do të flasim për biografinë e autorit. Daniel Defoe mendohet se lindi në Londër në vitin 1660. A i mësoj në një shkollë fetare dhe pati një jetë shumë aktive. Kur mbushi 16 vjetë, Daniel Defoe filloj të shkruante novela dhe nëzorin nga dora gjërat e mrekulueshme, të cilat u bënd të njohura në gjithë botën. Në fillim punoj shumë në gazetin e ti, ku botoj më shumë se 500 shkrime, më shumë se gjdo shkrimtar tjetër në gjuhën angleze. Më vonë, autori filloj të mere edhe me tregti, ku shiste blente e maldrat rëndyshme. Kështu, ai bëri shumë udhime nëpër Evropë. Veprat e tij më të njohura janë Koloneli Jack, Roxana, Kujtimet e një kavalieri, Robinson Crusoe e të tjera. Vepra Robinson Crusoe është libri i dytë pas Biblës me më shumë përkthime. Daniel Defoe konsiderohet si baba i romanit anglez. Vdiq në Londër në vitin 1731. Subjekti i veprës. Në këtë vepër të Daniel Defoe përshkruhet jeta e personazhit apo heroit kryesor të quajtur Robinson Crusoe. Robinson Crusoe kishte një ëndër të madhe. Ai dëshironte të lëndronte mania dhe të provonte aventura detare. Robinson Crusoe rrjedh nga një familje e mirë. Jati i tij ishte nga Bremeni dhe posedonte një pasuri të mjaftueshme, sepse merrej me tregti. Tërsa nëna e tij ishte nga një familje shquar Robinson, prej nga edhe ky e mori emrin. Mbiemri i familjes së nënës ishte në fakt Kreiner, por i quajten Crusoe, kështu që personazhi kryesor u quajt Robinson Crusoe. Robinsoni kishte edhe dy vëllezër më të mëdhej. Njëri vllai i tij u bën nën kolonel, kurse vllai i dytë nuk dihet se ç'u bë më të kurrë. Duke qenë djali i tretë në familje, Robinsonit nuk i mësuan prindërit asnjë zanat. Dëshira e atit për Robinsonin ishte që ai të bëhej avokat, por Crusoe ishte i pasionuar pas udhëtimeve detare. Edhe nëna e tij donte që Robinsoni të kishte një jetë të qetë së bashku me familjen. Aventura e parë e Robinson Crusoe's. Dëshira e Robinson Crusoe's ishte të provonte aventura detare me anije. Kështu, ai me shokun e tij mori hapin e parë kur u nis për lëndrim, pa marr leje as pa i treguar prindërve. Gjatë këtij udhëtimi filloi një stuhi e madhe në det, saqë Robinsoni u friksua se do të vdiste nga gjitha të udhëk të mëdha. Ishte momenti kur u pendua për këtë veprim që kishte bërë. Mirë po ëndra për lëndrim nuk e la Robinsonin të qetë, edhe pse me shumë mundim arriti të shpëtoi nga lëndrimi i parë. Sërish mori rrugë me shokun e tij, i cili ftoi për një lëndrim të radhës, ofertë kjo të cilën nuk e refuzoi dot. Aventura e Robinson Crusoe's vazhdon. Aventura më e madhe e Robinsonit në det dhe pa frikë ishte ajo me kapitenin anglez, i cili ofroi të udhëtonte me të pa pasur nevojë të paguante. Gjatë këtij lundrimi ai mësoi shumë gjëra për detarin, për orientimin e të tjera. Kështu, dëshira e tij po realizohej. Mirë po, kjo humbje tashmë nuk e pengonte Robinsonin që të merrte rrugë të tjera në det dhe të njihej me shok të tjerë si që janë takimi me një shok të ri të quajtur Xuri, me të cilin krijoi edhe miqësi të ngushtë. Shprehja e tij për të bërë gabime tashmë ishte bërë pashmangshme. Vite më vonë ai do të bashkohej me një ekspedit për të sjellë shërbyes ilegal nga Afrika me qëllim që të ndihmonin në fabrikën e tij. Mirë po rrugës ndodhe një fortunë me pasoja njerëzore. Ishulli i qetë. Nga këtu fillon historia për ishullin e qetë, me srast mbesin pas të gjitha aventurat e Robinson Crusoe's. Jeta e Robinsonit në atë ishull përbën brendin kryesore të romanit. Në ishullin e qetë është një luftë në mes të njeriu dhe vetë natyrës, e cila zhvillohet në kushte të jashtë të zakonshme.
Ishulli i qetë ishte një vend i egër dhe i çuditshëm. Robinson Crusoe gjendë aty pa ushqim, pa shok, pa anije dhe pas një mjet shpëtimi. Jetë e re në ishullin e qetë. Jeta në ishullin e qetë për Robinsonin ishte një sfidë e madhe. Në fillim Mai friksohej nga kafshët e cilat mund të sulmojnë, madje i kalon edhe netët në drunjë, por pastaj fillon të gjendet edhe me gjërat e tjera të nevojshme për jetë. Aty Robinson ndërton një shtëpisë të vogël nga anija, e mbytur dhe furnizohet me shumë gjëra që i hyjnë në punë. Pas kësaj ai fillon të gatuajë dhe gjellëra për të ushqyer. Pastaj kultivon misër dhe orez, mëson për të bërë edhe ceramik. Në fillim gjuan kafshët, por më vonë kafshët bëhen miku i tij më i mirë, siç janë dhit, pastaj papagalli i vogël, të cilin edhe mëson të flas dhe kafshët e tjera. Ai mban një kalendar duke bërë shënime dhe duke treguar se të mos harroj kur ka ardhur dhe sa kohë ka qëndruar aty. Pastaj lexon Biblën dhe falenderon Perëndin për fatin e tij në të cilin asgjë nuk është e humbur. Pastaj fillon të shkruajë edhe një ditar. Mirë po, përkundër këtyre ai ka nevojë edhe për njerëz, andaj është në kërkim të njerëzit, gjurmët e cilit i gjen dhe mbetet pa frymë për këtë gjë. Është ky një rob të cilin e shpëton. Premti, cilin e quan si pas ditës në cilin e gjenë. Kështu Robinson fillon të shoqërohet me premtin, e mëson atë të flasë, madje arrin të shpëtoj edhe babanë e ti. Shumë shpejt, Robinsoni dhe premti bëhen shok të ngusht. Të gjitha këto gjëre arrin të mësoj Robinsoni, sepse jeta në ishull përfshin të një kohë relativisht të gjatë, pra përfshin të plot 27 vjetë. Kthimi Robinson Crusoe-s në shtëpi. Robinson Crusoe lë ishullin me 19 dhjetor të vitit 1686 dhe arrin të kthehet në Anglinë në qershor të vitit 1687. Kur kthehet në shtëpi, ai mëson se kishte vdekur nana, ndërsa babai i tij ishte plakur. E rëndësishme është që Robinsoni të paktën e gjente gjallë babain e tij dhe vazhdojnë jetën bashkë. Në fund, pas shumë aventurash, Robinsoni martohet dhe krijon një familje të tij me 3 fëmijë. Të dashur nxënës, ishte kjo sot njësia për ju, vepra Robinson Crusoe. Uroj ta keni kuptuar subjektin e saj dhe shihemi në orët e ardhshme.